Ushtria izraelite njoftoi se kishte ekzekutuar 4 militantë të cilët kishin veshur jelekë me eksploziv e të cilët po tentonin të kalonin kufirin për në Izrael nga Libani, bëri të ditur zëdhënësi i ushtrisë Avikaj Adrase. Një video me dron tregonte militantët afër kufirit ndarës përpara se ata të sulmoheshin. Asnjë grup në Liban nuk ka marrë përgjegjësinë deri më tani. Javën e kaluar militantët nga grupi palestinez Jihadi Islamik në jug të Libanit kaluan kufirin dhe u përleshën me trupat izraelite, duke vrarë 3 dhe duke plagosur disa të tjerë. Militantët u vranë dhe grupi palestinez organizoi ceremoni mortore për 2 prej tyre. Tensionet janë rritur në kufirin Liban-Izrael mes grupit Hezbollah dhe ushtrisë izraelite, ndërsa granatimet janë kufizuar vetëm në qytete që gjenden përgjatë kufirit, ekziston frika se Hezbollahu dhe grupet e tjera që mbështeten nga Irani do të përshkallëzojnë veprimet për të mbështetur Hamasin nëse Izraeli nis një operacion toksor në Gaza. Izraeli është duke luftuar me Hamasin që nga 7 tetori, pasi ky grupim terrorist palestinez nisi sulme të koordinuara nga toka, deti dhe ajri në pjesën jugore të Izraelit.